Jurikim paralajmëron ndryshimin e madh në Shqipëri. Ambasada amerikane këtu ka tre prioritete, jap se kam besim që ardhmja do të jetë më e ndritur. Ambasadori e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jurikim në një konferencë për mediat u bëri thirrje të gjithëve të japin përparësi përmirësimit të klimës së biznesit. Ambasada amerikane këtu ka tre prioritete: demokracinë, mbrojtjen dhe biznesin. Reforma në drejtësi duhet çohet deri në fund dhe drejta e pronës duhet të garantohet. Qeveria duhet ta marrë seriozisht agjendën e dhomës së biznesit. Jam e kënaqur që kryeministri e ka parë këtë si mundësi për të përmirësuar klimën e biznesit. Kam besim që ardhmja do të jetë më e ndritur, tha Jurikim.